بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjithë falënderimet të takojnë Allahut të madhëruar, ai është vetëm i denjë dhe meritor për qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, familjen, shokët e ti dhe të gjithë ata cilët me mirësi dhe sinceritet pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e fundit kësaj bote. Allahun e falënderojmë që në ka dhonë mundësin që të takojmë sërish, e falënderojmë që në ka udhëzu, në ka bo pasues të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, pjestar të umetit të fundit për cilët Allahu ka thonë se është umeti më i mirë që është paraqit në fytyrën e tokës. Kjo mirësi pa dyshim se nuk është mirësi deklarative, as nuk është një përkatësi e thjeshtë e cila në vetë vete nuk ka esencë, por mirësia arrihet për atë sa njeriu për një mend e ndjek rrugën e mirësisë. Ndërsa ne si musliman jemi të brumosën edhe duhet jemi të edukum që gjatë gjithë jetës son ne të ndodhemi aty ku është mirësia. Pra, të mirës, të vërtetës, të saktës, të qëlluarës, ne i shkojmë mas kudo që e vrejmë se ajo ndodhet. Dhe për këtë arsye, besimtari kur njëherë nuk është fanatik, besimtari kur njëherë nuk është ingurt, qëndrimet e besimtarit janë fleksibile deri sa të jetë në gjendjen cilën ai do të bëhet konform dhe në përputhje me të vërtetën edhe me të saktën. Në momentin që e gjend të saktën edhe të vërtetën, atëherë nuk ka më pse më ndru për arsye se nuk ja vlen. Ne si zakonisht do të shoqërohemi me fjalë të Allahut fuqiplot, për të cilave synojmë të frymëzohemi, të inspirohemi në atë që shpresojmë t'ja shtoj cilësin jetës son të kësaj bote. E kjo ngritje e cilësis me automatizëm ka me reflektu edhe në ahiret. Sonte me lejën e Allah do të shoqërohemi me dy ajete apo tri nga sureja El Hijr. Ka fundi i kësaj sure në ajetet 94 dhe 95, Allah i madhruar thot fasda bima tu'meru wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustehzi'in. Këto janë dy ajete të shkurta, por me domethënie realisht në të dyja këto ajete Allah i madhruar në mënyrë të drejtë për drejtë i drejtohet të zgjedhurit të vetë, pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe i jep një urdhëresë të prerë, urdhëresë kjo e cila i ka ardhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rrethana jo shumë komode. Për arsye se Allah i madhruar në këtë ajet, në këto dy ajete i thotë fasda bima tu'mar, fillo me fol haptazi, ngritë zonin me atë që po të urdhërohet. Wa a'rid anil mushrikin, dhe mos u merr me mushrikat. Ktheu shpinën mushrikëve, inna kafaynaka al mustehzi'in, ne e marrim për sipër. Ne do të mirremi me ata të cilët përçeshin. Këto dy ajete i kanë zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur se thashën, në rrethana jo shumë komode. I kanë zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke qenë ai në një gjendje të veprimit të pothuajse ilegal. Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hala nuk kishte fillu me dalë publikisht. Halas kishë fillu me dalë në radio dhe në televizor. Është fjala për mediumet e asaj kohë, se radio dhe televizor të tonë e dimë se në atë kohë s'ka pas. Po, hala o konë të ju folë njerëzve në besë.
Për shembol, të gjithë e dim, kër u bon fillim sefte, pejgamber, kër u bo, dhe më thonë, personi i parë cilit ja ka të regu këtë fakt, ka qenë bashkëshortja e ti Khadijja radiallahu anha. Pastaj, me zgjedhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për arsye se Khadijja ka qenë personi më i afërt, edhe s'ka pas si me jam shef, po mendoj një zhvillim kaq të rëndësishëm. Pas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me zgjedhjen e vet, këshyri kanë e ka prej rrethet njeriu në cilit mas te përmi mundet me i besu, edhe në hart e gjeti Ebu Bekri. Edhe filloj me fol me Ebu Bekrin, i cili për asë një qast nuk u hamend. Krejt që ka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri besaj. Pas ta i ndodhe, për neve mundet me uquit rastësi, për Allah në s'ka rastësi, krejt jenë të regullume. Aliu, radiallahu anhu, që ishte shumë i ri, djalosh, po që atë bot ishte në rritej në shpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ai u bën njëri prej atyne që e pranoi islamin, edhe filloi islami kështu, domethënë në besë me u përhap. Ka besim të filoni, fali. Ka besim të filoni, fali. Kjo pastaj nuk ka gjithsesi këto zhvillime s'kan kalu pa u vret. Për arsye se edhe në atë kohë, edhe sot, edhe në çdo kohë njeriu kur bëhet musliman, ndryshimet në sjelljen e tij edhe në çndrimet e tij, edhe mënyrën e të folurit edhe mënyrën e të vepruarit, sigurisht që kanë me u bë dukshme. Do thonë ato ndryshime bëhen të vërejtshme, edhe njerëzit kanë filluar me e vërejt se filoni diçka ndryshoi, ka filluar me u bë bisedë. Valla Muhamedi po thotë që është i ardhur lajmi prej qiellit. Kështu që kam fillu, dikush me u pozicionu pro, e dikush me u pozicionu kunder, dhe normal, ligj i Allahut është që në situatat këtila, ndryshimet e kësaj në natyre, mës tepërmi janë indikative edhe interesante, për kategorit e dobtat shoqëris, edhe të shoqërive më përgjithsi. Edhe filloj me ndodhë ajo që ma vonë, tani mas kushe disa viteve, që e pyth Heraklio e Busufjanin, edhe i thotë, kush janë ata cilët i shkojnë mas, ati që po thotë unë janë pejgamberi Zotit, ma shumë, thotë ma shumë janë klasa e dobat. Ma vonë, Heraklio, mas jabon një 10 pythja, asa pythja e në konë, ja e parësuetimet, pse të kom vetë kështu, edhe në përzizjet që ti mi ke dhonë, kur thu kështu, atëherë ajo e konfirman se ajo me të vërtet qenë ka i zgjedhun e i Zotit, për arsye se kretë zgjedhun e të Zotit, tash konkretisht në këtë pytje, mas shumë t'i u shkojnë mas klasat e ultat shoqërisë. Për çfarë arsye shtrohet pytja, nuk e kam bo, tash po kthena të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk i kanë shku mas njerëzit e dobët, thjesht për shkak të dobësisë që kanë pas, për arsye se ndoshta me paskon për një mend kështu të dobët në kuptimin me ju mungu edhe guximi, atëra ata se këshin pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për çfarë arsye? Për arsye se kjo kishte kosto. Me u bo musliman në atë kohë, nuk ishte gjë e lehtë. Me u bo musliman, u dashke shumë me shtërngu ventilin. Bilali radiallahu anhu, që ishte po menoj i takon të racës së zez, kategori sociale sklav, pa krah, pa mbrojtje, pa familje, pa kur gjo heq, pa kur farë statusi, edhe kur u bo musliman fillun atë shumë me torturu, atë shumë me terrorizu, edhe aj këtë punë e kështë e marë shumë seriosisht, edhe nuk thonë të fjallë tjetër, përvec se e kështë e gjithë një fjallë dhe vetëme, për cilën e din të mirë se ajo fjallë ja u djegë zemrat mushrikëve, ata sa ma shumë e torturonin, kënë sa ma te për thonë të ehadun, ehad. Nja. Ma vonë ka deklaru Bilali, thotë së më kujtojnë ndo një fjallë që ata i më lefosë ma shumë se që ato e kësha përdorë.
Çka po du me thonë me këte? Me këte po du me thonë se kategorit e dobta të shoqërisë i kanë pasu pejgambert, jo për shkak të dobësisë, po për shkak se në atë çka kanë thirrë pejgambert, në atë çka ka shpall Allahu fuqiplot, kategoritë e dobta të shoqërisë aty e kanë gjetë kompenzimin për ato dobësi që i kanë. Do thonë edhe sklevrit, edhe femrat, edhe jetimat, edhe të shtyponit, edhe të persekutumt, edhe të dhunumt, krejt e gjejnë atë që u mungon, e gjejnë lirin, e gjejnë dignitetin njerëzor, e gjejnë drejtat e veta, ku, qëtu ku Allah i madhruar i thrat krejt njerëzit me qenë edhe me u pozicionu atë. Pra, rëthonat ishin kësisoj, ndodhë të ajo që ishte e natyrshme, po me gjithate, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk ishte shumë e favorshme, nuk ishte që i ofronte shumë komoditet. Dhe duke qenë se i kishte, duhet ta kemi parasysh gjithsesi, po mendoj për rikujtim se besoj se ton e dim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur si ka mungu guximi. Kur nuk ka qenë njeri i cili ka pas nevojë me umshef mas dikujt ose me u thirrë në krahun e dikujt. Ja, për kundrazi, edhe trimat më të mëdhej, në deklaratat e tyne e kam pranu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë kampion i guximit, edhe i trimnis. Aliu radiallahu anë që kreti kanë thonë Luan, Aliu thot, shpesh herë thot, kur bohej vështirë në përbeteja, ne më fshiheshim mas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do thonë, i këti dhe konë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, konë shumë i guximshëm edhe shumë trim, por o konë edhe shumë i matun. E kjo maturi e ka bo pastaj që ai gjatë kësaj kohe, do më thonë me, mos me publiku, mos me e bo shumë publike, ani pse ka qenë një farë mënyrë thirrja e tij është bo mos sekret publik. Do më thonë, ai e ka bo pak si fshehur azi, a këtë njerëzit e kanë ditë që ka o të ndodhë, dhe kanë fillu njerëzit me u pozicionu normal, disa armiqësisht. Po menoj, disa se kam pranu thirin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po si në kon të gjithë armiqësor, ka pas edhe në mesin e mushrikve njerëz që i ka përshku e virtyti i korektësis, ka pas edhe në mesin e mushrikve që kanë thonë, mani bre mos i ngusin i njerëzit, po i besojnë zotin, le të besojnë, qka kene? Po jos, po i besojnë zotat tonë, po mos t'i besojnë subonomi, leni! Mirë po ata matë zashmit, fatkesisht, e kjo gjonë ndodhë, subhanallah, në shumicën e rasteve, në historinë njerëzore, njerëzit matë këqi, bo njerëzit matë zashëm. Me orë dikush tena sot me sy mshel, tena, po menoj, në Shqiptari, në përgjithsi, menon që këtu s'ka musliman, ose ka shumë pak musliman, pse? Për arsye se janë do njerëz që e urejnë islamin, që janë shumë të zashëm, edhe pa edukat, pa njerëzi, dhe më thonë, bëjnë zhurmë edhe shamat në qëndrimet e tyne kundër fesë, tjetërën onë fetartë, janë njerëz me edukat, nuk din me bo keq, edhe njeri i pa orientum, mundet me e fitu për shtypjen se kështë është njës paska musliman. A realisht, me po dikush vesh me ardhë, dhe më thonë, e vrenë se me gjithate ka. Nejse, vjen hesapi, do njerëz, fillojnë pra më armiqësu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në format ndryshme, e disa prej tyne pastaj specializohen në propagandë. Propagandë armiqësore, ose armiqësisht orientume, fillojnë me esha islamin, fillojnë me esha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fillojnë me shpif, mes tjerash fillojnë edhe me përqesh. I përmend Allahu disa prej atyne e talljeve tyne, për shembull mes tjerash kanë thonë, leu kane khajran ma sebequna ileh, kanë bo me isharet pikrisht ka qata njerëz të dobët, të pambrojton, po njerëz të mirë, fukaraja, pse o fukara mundet me ko njerëz shumë i mirë, sklavi, tash s'ka sklavri, po në atë kohë ka mujt me kon njëri shumë i mirë, jetimi, mundet me kon njëri shumë i mirë, po menoj nuk e paracakton
gjendja ekonomike, as gjendja sociale, as statusin shoqni, nuk e paracakton filoni a ka me koni i mirë apo i keq. Edhe në anën tjetër ka plot njerëz, shumë ka. Që Allah ju ka dhon pasuni, ose ju ka dhon famë, ose ju ka dhon edhe pushtet, edhe autoritet. Disave besa edhe dije në kuptimin e dunjas, por nuk janë njerëz të mirë. Plot ka edhe çështo. Do të thonë, njeri i mirë është i mirë, pavarësisht a është i pasur ai varfën, i mirë është pavarësisht a është i ditur apo jo shumë i ditur, a është në pozitë apo është pa pozitë, i mirë është i mirë, edhe i keqi mbetet, i keqi mbetet i keq, ata kanë thonë sikur po më ajo propaganda e tyre që e përmend Kurani, thotë sikur kjo punë të ishte gjë e mirë, atë ishte khair. Neve, si u kishrahi se filonit e filonit mu bo musliman para neve, po, s'ka kur gjo peksoj pune. Edhe qështo, ajo, makineria propagandistike ka qenë shumë aktive, edhe pa kokër dyshimi që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një gjo e tilë e ka shqetsu shumë, edhe e ka mërzit shumë, nuk e ka friksu gjithsesi, mirë po e ka shqetsu. Edhe na sigurisht që e kemi të lehtë me e kuptu pse është secu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, veç kur e kemi parasysh dashamirësinë e tij për njerëzimin. Sa ka pas qef pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që njerëzit të udhëzohen edhe ta pranojnë fenë e Allahut fuqiplot. Përmendin historianët e posaçërisht ata që janë marrë edhe me historinë e zbritjes Kur'anit edhe me ato që e përmendin unë shpesh që thon rrethanat e edhe shkaset e zbritjes së ajeteve të caktuara. E përmenin se në kretë shoqërin me kase, me rëthin, pas kanë qenë 5 persona që jenë marë shumë me këtë loj propagande edhe kanë furë shumë intriga, kanë bo shumë shpifje, ditë e natë kanë folë edhe kanë nëzitë kundër pejgamberit sallallahu aleyhi sallam edhe muslimanve. Ata përmenin edhe dihen edhe me emna, po nësë ka nevoj me i përmen, po aje që është interesante në këtë zhvillim, është se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çat shumë ja kanë prunë majet hunës. Saqë në një moment caktum i ka mallku këta 5 persona me emna dhe me mbiemna. Atë gjithë e dim se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mallkon dikën, cili do pejgamber, po edhe ky i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, do thon mallkimi i tij pranohet, ashtu siç pranojnë lutjet e pejgamberëve në përgjithësi, Allahu si refuzon ato lutje. Pastaj kur e kemi parasysh atë mirësi, atë mëshirë, atë dashamirësi që kanë pas pejgamberët, e me ardh puna pejgamberi me mallku dikon, atëherë për një moment çaj njëri e ka tepruar edhe e ka merituar mallkimin, edhe nuk ka gjë më të rëndë sesa me ngacmuar dhe me shqetësuar dhe me bot ndihet të keq njeriu të cilin Allah i madhruar e don. Allah i madhruar në hadith kudsi çka thot men ada li walien faqad adhantuhu bil harb, ai i cili më shqetson mua një të dashur timin, unë thot i kam shpall luftë atij personi. Në këtë rast ku ka më dashur për Allahun se pejgambert e Allahut, në mesin e tyre ku ka më dashur për Allahun se sa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këta e tepruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mallkoi mes tjerash i mallkoi të thon o Allah shkatroj për një ditë këta njerëz. Filonin 5 vjet, po i përmend me emra. Dhe pikrisht në çet kulmim vinë çto dy ajete. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ti o Muhammed graj punës tone, thirr fol edhe mos fol më. Mos fol më mbes me kërkon, po çau fol publikisht. Çau fol publikisht për arsye se janë do zhvillime vëllazën që realisht dunjaja e dim çysh funksionon. Dunjaja funksionon të ushtyme me bryla. Dhe njerëzit nganjëherë tu munu me urujt, tu munu me erujt si më thonat paqen shoqërore, qetësinë e kështu me radhë, edhe njerëz të mirë tu munu me hajtë mës të prishëm rahatin, hajtë mës të prishëm qëtësin, e bojmë punën heshtje, edhe vjen një moment për shkak të zullumit, do të me uqua edhe me dalë haptas. Po mënoj, këto ndashit e trajtojmë në rafshin e historisë së islamit, po munu me e trajtojmë në rafshin e historisë tonë, si shosni, Serbia, kër na patypën qaf, na një kodë shumë gjatë e kena duru zullumin.
Mirë po ata të e trash zullumin edhe të e shtu intenzitetin e zullumit, neve të në ardhë ma vështirë me e bo, me e përbalu, dhe sa ka ardhë një moment edhe, po menoj, nuk u konë letë, se 100 vjetë shqiptarët kolektivisht, me thonë janë tutë, nështë ashtë e ranë, po po thëmë kolektivisht kena menu që s'kemi shansë ushtarakisht me u përbalë me Sërbinë. Ama ata të e rritë zullumin, neve të na ushtu bindja se ndryshe kjo punë zban, dhe sa vjen momenti që tash përvjetori nesër filan, rastësisht të mëran men kjo muhabet, përvjetori i epopejës u QK-s, edhe qohet dikush për i zemrës plasë, bismillah, e nisë, e kur e nisë dikush tani këtë njerëzit trimnohen, thujnë ka dalë që kjo punë qështu po u bajka se ndryshe e kena provu, nejse. Pra, edhe në këtë kulmimin e zullumit edhe të keqës, Allahu tash po i drejtohet pejgamberit vetë me, mos u mshef ma, dil hap të zi. Qka dhe me thonë kjo? Kur Allahu e jep një urdhër, kur e jep pejgamberit vetë, sallallahu alaihi wasallam, një urdhër të këtil, që pa dyshim që në kërkon sakrificë, kërkon për kushtim të skajshëm, atëher aty një kosisht është edhe dëshmija se Allahu ka me ndihmu robin e vetë. Tash, qka do të duhej na po thojmë, okej, ka thonë Allahu pejgamberit vetë, bane qëto, na i marë, na miremi me ata që po të përqeshin, e na qka po fitojmë, na njerës të thjeshtë, sot që po flasim. Na munu me emsu një sen, kur të marim përsi për me e qunë vend një urdhër të Allahu të fuqiplot, edhe një udhëzim, boj i bindun se Allahu ka me të ndihmu. Pa dyshim që kjo në asë një mënyrë nuk do në thëtë që me i bo punt me halakam, me i bo punt të qupluhën, me i bo punt me zhurmë, e kështu me radhë. Mirë po edhe jo derin kiamet të mshef edhe të rrudhë. Me një fjalë, besimtarit gjithmon e lypë atë rrugën e mesit, rrugën e balansit të baraspeshës, rrugën e të cilën kërkuj nuk i ban keqë, kërkuj parimisht nuk do në me i bo keqë, mirë po, rruga e besimtarit dikuj, bezbeli që kam janë zonë udhë. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allah e ka dërgu mshirë për botët. Po, e dini sa njeri o dekë si rjedhoj e jetësimit sa mshire. Për qëfar arsye? Për arsye se mshira dikujt si për shtatët. Edhe tash, aj, ose ka me e pengu mshiren, ose ka me e largu mshira ato prej rrugës. Edhe Allah i madhruar pra i thatë, ti fillat tash me thirë hapë të zi, wa arid dhe anil mushrikin. Musumer me këta që po të armitsojnë. Musumer. Po kjo musumer nuk është thjesht për me promovu pasivitet. Se nga ka njerë thëmë, po musumer me filonin, musumer me mushinthes me budalën, mus në regull. Ama a ka diçka që duhet me bo? Po sigurisht. Në thonë, nëse donë mos me umarë me atat këqit, ti duhet me bo punë të mira. Qetërënon dush me e pas një garanë se këtu Allah i madhruar pa e e pejgamberit vetë inna kefe inna kel mustehziin. Ne miremi edhe ate e bojmë në mënyrë të mjaftueshme me ata të cilët ty të përqeshen. Dhe dikush prej djetarëve të nërru vlazen e ka trajtu këtë përëntim hyjnor si diçka të vazhdueshme që do në thotë nuk është se ka vlejt, ves thjesht ty kush po të shonë sot, o Muhammed, na që aty në kena mja u thuj qafën, po si mas gjitha gjaseve, Allah e ka marë përsi për që të merët derin kiamet, me krejt ata cilët bojnë veprimet këtila ndaj pejgamberit alej salatu wa selam. Edhe për mos me hinë këtë tem, se sigurisht që është shumë e gjatë, po historia ka dëshmu se në vazhdimësi kush ka dalë hapë të azi me ofendimin ndaj pejgamberit sallallahu alej salam, Allah ja u ka thuj qafën. Edhe këtyne 5 persona që i malkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, epilogu i se cilit prej tyne është se zdo njonit i ka ndodhë diska e të mërshme. Njoni u konë të hecë rrugës, edhe një njeri të i mrejt do shtaga për me i bosh i zeta. Ato thuprat gjata, drejtat, forta, në maje do të mi anë gjitë një farë maje për me arrit të atë fuqin shpu, se ku i dhjën se qka, këtë të hecë me arogancë, ka shkel në 2-3 që asë i shigjeta, jënë thyja ato, e ves njona, ja ka prej pak komën, për mi zokt komën, zves pak, si me thonë të na të tivën, ndoshta, me terminologi bashkohore, edhe i ka fillu me e kopë komën, o qam gjetë,
derisa i ka dalë shpirti. Para se mi dalë shpirti, a e dini çka ka thonë? S'ka thonë u myti filani, ka thonë u myti Zoti Muhammedit. Sallallahu aleyhi wa sallam. U myti, pse i ka ditë se cilë e din, ka pa hatin e vetë, e din ku ka sharu. Edhe në momentin ndoshta ma kritik tjetës tine i kujtohet, mirë po, subhanallah, njëri i keq vazhdon me mbeti i keq. Po menoj, nësë jemi ata që gjykojmë, po historia është e cila dëshmon me gjithate. Tjetëri, thot njëri o dalë, o shku një odhtim, i kalon familjen e vladë, pasuni e kështu me ardhë, thot mrena që ati odhtimi, qatë shumë, thot e kanë zi dili, e ka tjetërsu ftyren. Edhe kërë ardhë në shpe, bam bam derë, e ka qirë një fmi derën e kam shelë me një erë. Kanë thonë mrena, kush është, ka thonë se ti një zezak. Kur dalin, ik, hup, ik, tujta, i thotë unë jem baba, qëfar baba dhëtë, nëse kem baba në zezak. E kanë lonë para derës, atës e kanë qirë derën, derës a u cofë. Edhaj, para se mi dalë shpirti, ka thonë unë myti Zotë i Muhammedit. Subhanallah, si cili për i këtyne të pesëtëve, ka mujtë Allah me i botë tubë edhe me i mytë me një rast, një shkambit, për shambull. Mirë, po si cili për i tyne Allah i madhruar e ka bo i bret, e ka bo mësim, edhe përvoj për ata cilët din me marë mësime. Realisht, për i kësajt në rrëmë lazën e kuptojmë se kushdo që është ngritë kundër Allahut fuqiplot, Allahut nuk e kalon pa u marë me ta, ndërsa ne, njerëzit e thjesht, nuk kemi gjithmonë kompetenca me u marë me punë të mëdhaja. Sidomos kër e kemi parasysh, e thashë në fillim, kryesisht islamin e përqafojnë njerëz ma të thjesht. Thjesht po të mirë, se mirësia është në thjeshtësi. Dikush habitet mas saltanatit, habitet mas pasunis, habitet mas pushtetit, ndikimeve të ndryshme e kështu me radhë, e kanë herë edhe këta të mirë të mashtrohen, si kurse e përmenda Allah i madhruar rastin e Karunit në surën Kasas, që njerëzit, kër e kam pak Karunin, Karuni u konë, s'di njeri, a ka sot shembol, që mundet me i bo konkurencë në pasuni, Karunit, thotë Allahu vetë qelsat e depove tina, njerëzve të fuqeshëm, një numrit të madhë, burave të fuqeshëm, i ka arzor me i bajt. Para mendo sa ka mujtë me pasaj pasuni. E njerëzit kër e kam pa, dhe përmenda Allah, thotë fe kërëgja ala kaumi hi fi zinëti, thotë a i kur dilte edhe paracitej para njerëzve me atë saltanatin e vetë, thotë dikush thonë te, a, të këshumë pasë edhe na qështë. Do tjerë, thotë atyne cilve Allahu kështë edhe në dije, thonin, ajo që ka ka Allahu është ma e mirë se kjo që ka ka Karuni. Se vapi Allahot është ma e mirë. Edhe në fond, kër ndodhe epilogu, prapë të dy palë të reagun, ata thanë, këna thonë na që ajo që është Allahu është ma e mirë, këta tjertë kanë thonë, shqyqyrë që neve Allahot në paska dhonë, sikurse Karunit. Që dënë thotë se njeriu i menqër, besimtari, nuk mashtrohet mas këtyne gjanave të kësaj dunjaje se fundja njeri sa do me konë i pasun, ose i pushtetëshëm, ose i mrim, në qëfar do aspekti është fjalla, i sukseshëm. Me gjithate, kretë të jenë të kufizume, ndërsa e pa kufizume është mirësia të cilën Allah i madhruar e ofron për kretë njerëzit, po të cilën faktikisht e ndjekin besimtartë. Pse? Për arsye se na jetojmë, edhe na hamë edhe pimë, thojnë ka njëherë edhe mreti nuk mundet me hongër ma shumë se një me dy. Edhe që ato na e ham, edhe na del bal, edhe knaqëm. Mirë po, kur vjen hesapi, shpresa jonë është ne kur dalim para Allahot, po që plot kemi me qka me dalë. Për qëfar arsye? Për arsye se na e njofim edhe e pranojmë madhninë Allahot, i për ulem edhe i nënshtrohem e ati, falim namazin, bëjmë sejzde, mundohemi me urujt prej haramit, mundohemi me kontë mirë, qatësa në duket se po e meritojmë knatsinë Allahot, edhe kësisoj besimtari, do më thonë, hecë rrugës së vetë. Ndërsa, nëse do të duhej me thonë diçka halama konkrete në kuptimin e folë për ate që po të urdhërohet edhe po të shpallët edhe hiqu mushrikëve, unë e kësha thonë se ndoshta ne në këtë kohë në cilën përjetojmë, ne përjetojmë, vlazën, përjetojmë pjesërisht, që do më thonë pak
krahasim me çka ka përjetuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët e tij. Mendoj që asnjëri prej neve nuk i ka ndodhur dikush një shuplak më ia dhon pse o musliman. Ndoshta për tjetër sen na kanë rre, po pse jemi musliman hala kërkosh na ka rre. Pse jemi musliman hala kërkosh na ka pshty. E ka një herë dikush të shon edhe ato në atë stilin gjuje gurin më shefe dorën, po menoj me këto që po i thojnë komunikim social e kështu me radhë, mirë po, krasu me qka kam përjetu njerëzit e mirë para neve, njerëzit matë mirë se na para neve, atër kjo sështë kur gjo. E kjo, po du me thonë tash, edhe të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shkaktu reagim, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam reagimit i ka pas të matu na. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur përmendet në transmitime, lem jekunin nebiju sallallahu alaihi sallam la anën, pejgamberi sallallahu alaihi sallam nuk okon malkus. Qka do me thonë kjo? Kjo nuk do me thonë që pejgamberi alaihi sallam kur s'ka malku. Që sa po e përmendëm që i ka malku 5 persona me emën, mirë por nuk i ka malku krejt njerëzit, nuk i ka malku gjdo njonin që ja ka prish qefin. Që do me thonë edhe ne si besimtar, s'kemi nevoj me u bo malkus, gjdo njonin që na e prish pak të rezin, e që ndoshta nuk e ka shumë me të keq, ai nga njëherë na vetë i shkaktojmë do, si me thonë, do reagimi jo të mira karshifes, ka njëherë na vetë jena seber. Nështë ta na vjen zorë me e pranu, po është realitet. Vetë i shkaktojmë masane, o, që qa përna thojnë, që qa përna shojnë, Allahu i shkatë roftë, i omër Allah, ka dale, bon sabër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vitet tona, para se me e malku dikant, i ka shtirë kretë mundësit, edhe në fund, a ju konë pejgamberi Zotit, ndoshta dhe e ka ditë që kjo njeri, qashma, që po i referohë në Nuhit a.s. kërë malkoj popullin e vetë. 950 vjetë boni sabrë me ta, mas 950 vjetë ve tha, Allahume i një maglubo më fëndë të sirë. Ka tha, Zotun e mos pëmuj ma shumë, merë hakë. Mas 950 vjetëve, na 9 minuta zbojmë sabrë, thojmë o Zot, së pëmuj ma, merë hakë. Jo vla, leja Allahu i ka punë të veta, na i kemë detyrat tona. Detyrat tona munën edhe mësë me konë punë. Realisht ajo qëka na e kemi obligim, edhe ajo qëka na mundëm me bo, ajo munët mësë me posë, kur farë ndikimi, absolutisht. Pse, a mësë jemi udhëzu na me meritën tonë, edhe me zgjedhjen tonë, jo, rahmeti Allahut u konë. Nëse thua, Allah unë jem bo sebeb që filan shoku jem vjen me mund gjami, mëse udhëzove ti, sigurisht jo, rahmeti Allahut, po ti kryet detyrën tonë. A dini qka është detyra jonë, sot lazën? Detyra jonë është e para. Para se me u bo sebep, se ajo është e dyta. E dyta është me u bo sebep na që të dikosh me lakmu, me thonë të shakon si filani. Me lakmu me u bo musliman. Po para kësaj e kemi një detyrë, ma me prioritet, ajo është mos me u bo na sebep që të dikosh me u irritu prej islamet. Mos me u bo na sebep që të dikush me e urejt islamin, ose Zotin arrujt me e shah islamin, ose kështu diçka. A ndodh, ndodh, pasha Allah ndoshta është e ronë me e thonë, pa besoni vlazni që mu ka njëherë ronë, po më vjenë kur i një, ose kur i shah, ose kur i ledzaj, qysh munohën do njerëz, kishe po e përkraj fejnë. Ky, mas mirë të është me heshtë, mas mirë të jenë do njerëz, mas mirë të është kur gjo mas me bo. Për qëfar arsye, për arsye se edhe atë mirë që unes zdyshoj në përzemërsin e tyne, po edhe atë mirë që përdojnë me bojë, jenë të e bo keqë. E nuk bojnë punë të mira keqë, punë të mira veç mirë bojnë. Nëse i bojmë lezëm edhe me butësi, edhe me maturi, atër pa dyshim që ato janë mirë, edhe mo nuk ka rëndësi epilogo. Rezultat për neve nuk është epilogo. Valla, filonit jem të i folë që një vjetë për fe, epilogo u dhëzu ose su u dhëzu. Heqë s'ka rëndësi kja, qaj e një vjetë qka ke folë ti për fejë, edhe qka e mënu ti me dhonë shembol të mirë për fejë, qaj është rezultati. Sikur në një pejgamber që vjenë ditën e gjykimit edhe, se ka kërkan mas veti. A ka rezultat? Ka rezultat, pëse se punën e ka bo, pëse s'u kam përgjiz njerëzit, nuk është në dorën tonë. Kështu që, ajo që neve në vynë, edhe do të në vynë gjithmonë, është që ne të bëjmë shembol për mirë, thjesht për të qutë detyren tonë në vend. E pas taj njerëzit ta do të lakmojnë, të bojnë sigur ne, apo nuk do të lakmojnë, në betët në dorën e Allahot, fuqiplot që ne, me gjitha të nuk e kemi atë mundësi të ndikimet. Allah është problemet për vëmendjen, një gjopë për du mjohë pranu,
aty ku folsha për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe për punët e tina, e di që ja kom qëllu, e kur ja nisa me fol, e di që ndoshta dikon e kom bo me uni keq, po qëllimin se kom pas keq. Allah është për bleft. A keni ndonjë pytje? Hajde. Ti prap. Po. Po nështë ta koreshti aty, që njoni pëjtyne, ohini far grope, si grope, si kështu me radhë me shkurë, me kësigjona, edhe aja ka nisë për shembol me kry, me godit shkurën, edhe me u përgjake, të i thonë shërptorit vetë, hajde pështom se që që po mbojnë. Edhe këtu i thonë pinë stomë, valoj, unë e kërkon së pesho, vesh po të shotë ty të botë që shtu diska. E pak para se me dekë edhe i ka thonë, më vrajti Zoti i Muhammedit. A u bënën tre? Janë edhe një dy, po të qa po të vyjnë? E ja, e është tjetër. Nuk është, ato që i ka ngurluan, është djali e Bulehebet. Që i ka thonë, edhe ato e ka malku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për në tjetër rast, që se e Bulehebi, që ka qenë miza i pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po edhe ai, edhe gruja e ti, edhe djemët e ti, jenë konë shumë armisor ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe e kanë tepru dorën zemër, e njoni prej tyre çaq më u konë zullumqar, sa që pejgamberi alejhi wasallam ja ka bënë dua dhe ka thonë, Allahumme, selle ta alehi kelben min kilabi, ka thonë, o zëtë, lëshoja një qenë prej qeve tu, që tina. Edhe, subhanallah, jenë konë dikon një odhtim me përcilje, me roja, me kështu me radhë, edhe jenë nalë me fushu, me kalu natën dikon, krejt që po thuti 100 roja, kushe di sa e në kona aty, edhe u arë një luan, toni ka përcy, ato e ka kap, edhe e ka qky. Pse? Për arsye se Allah ja ka qunë një ushtarë të vetin edhe o dashtë me ura. Po menoj tjetër rast është kë. Tjera pytje? Allah i rujtë, subhanak Allah, më shumë dhe kështë dhe në nësë të kërëtë.